kanë pasur interes, ka shkuar, ka depërtuar deri në Belgjikë kjo histori, dhe të kanë ndikuar ndo pak edhe në jetën tënde politike atje? Po, absolutisht po. Në fillim, dhe më kur ka ndodhë gjithë kjo rast në mëjt shtator 2020-ës më zgabofsha, ka pas ndikim shumë të madhe dhe këtu në Belgjikë, sepse unë edhe këtu jam një ftyrë një orë, një ftyrë publike, një biznesmen që jam një orë, edhe Belgjit, edhe që jam në politikë, edhe këtu ka pas ndikim, dhe po thuaj se ka qenë një buj shumë e madhe sikur në Shqipëri dhe në Kosovë. E kuptoj. Pra dhe atje ka patur vëmendje. Men... Gjithçka ka e kanë kuptuar dhe ata e kanë pa qartë si domthon ka qenë faji i saj, e kanë marrë gjithçka përsipër dhe unë kam dalë plotësisht i pafajshëm në atë ditën që kam dalë unë i pafajshëm, e kam dhënë edhe një intervistë në portalet. Po, jo, akuzat, edhe për këtë video, po, edhe për akuzat. Jam i bindur që Greta e ka edhe për akuzat që po ngrihen aktualisht. Pra, nëse në atë kohë ka kaluar me një vendim gjykate dhe Belgjika duhet të respektojë atë vendim gjykate, sot po flasim për akuza ku ajo thotë që ti ke kërcënuar vajzën, që ke tentuar ta helmosh, pra, flasim për akuza shumë të rënda dhe Belgjika është një vend me sensibël kur vjen puna te këto politika. Po, për këto gjënat e fundit absolut asnjë portal, asnjë televizion belg nuk kam fol. Sepse si që ka cek edhe ajo, ajo nuk ka bu asë një donancim policia, sepse s'ka asë një fakt, s'ka asë ka të bëjtë. Qartë.